Në 3 muajt e fundit ka marrë 2376 unfollows. Giveaway duken si një ide e shkëlqyer, apo jo? Kur shikon numrin e lartë të followersave të shtohet brenda 24 orëve, fillimisht ndihesha sikur fitova. Pashë numrat po rriteshin shumë shpejt, por pastaj gjithçka ndryshoi. Pas giveaway-t numri ndjek zvera dhe sot pas 3 muajve unë numroj minus 2376 ndjekës. Dhe mesatarisht kam shtuar vetëm 45 ndjekës në 3 muajt e fundit, që është një rritje shumë shumë e vogël. Dhe ajo çfarë kam mësuar në këtë experience timen personale është se e para, jo të gjithë ndjekësit janë aty sepse ju intereson ajo çfarë ju postoni. Shumica janë thjesht për shkak të çmimit që po ofrohet dhe jo për përmbajtjen që ne postojmë. E dyta, angazhimi, ndërveprimi ka më shumë rëndësi sesa numrat e ndjekësve. Është më mirë të kesh 100 fansa të cilëve ju intereson më të vërtetë ajo çfarë bën, e duan atë çfarë ti ofron, sesa 1000 të cilët nuk duan të dinë fare se kush je apo çfarë ofron. Përfundimisht mund të them se humbja ndjekësve për mua nuk ishte humbje, ishte një mësim, sepse teorikisht e kisha shumë të qartë se çfarë ndodh kur bëhet një giveaway, sesa do me të sjell në algoritëm, por tani që e provova, e kam marrë mësimin shumë mirë. Dhe gjithë fokusin aktualisht e kam tek ndërtimi një komuniteti të fortë dhe të mbledh rreth vetes njerëz që më të vërtetë ju pëlqen ajo që bëhet ofroj. Mbani mend, nuk ka rëndësi se sa njerëz ju ndjekin, por ka rëndësi se kush qëndron dhe është pjesë e rrugtimit tuaj nga fillimi deri në fund.